12 vjeç, do me thanë, mas vdekjes babit, mami, kur shikonim ato albumet tona fotografike dhe fotot të babit student në Leningrad, ndër këto foto, më flet për foton e Svetlanës, e kemi pas në album. Foto. Pa. Dhe të rëgon të mami, mami e dinte të historinë, e s'kemi ditë asgjë. E thoshtë e kjo është dashura që ka pas babi në shkollë, në Rusi, dhe keni një vllatje. Kjo, në basë si babi është këthyrë në Shqipëri, letra ndoshta e fundi që i ka sjellë, ka qenë që ka lindur të janë. Të më thënë, ka qenë sta të zënë kur babi është këthyrë. Edhe, mami e kam bajtë të fotografi, në fakt, deri vonë, e falenderoj që e ka respektuat pjesë të babit, e ka pranu, dhe më thënë. Edhe na ka folë gjithmonë dhe ka insistut në momentin që Shqipëria nga komunizmi në kaluan dhe më pa, në 90-91, gjithmonë mu dhe vlajtë madhë në thoshtë që kërkojnë një vlajnë që keni në Rusi. Ishte si me thonë, diçka që nuk e kishim i denë se si mund të kërkojmë. Por... Ajo foto ka ekzistuar në shpinë tuaj? Deri vonë pasaj nuk e di, është ka humbur, nuk e di. Ndoshta edhe mami mund të ketë hequr fare, se jesh duke sikur po mbajnë këtë foton e saj kot këtu, se babi nuk jeton të më. Një njeri me shumë ondra që nise të studioj artit e bukura, degën piktur në Rusi. Dhe që i studioj, dhe kalon shumë art, po fakti që i humbi jetë në shumë të re. Po e di që kur humbi babin, studia ka qenë plot me piktura dhe kanë ardhë, vinin në gjdo vit, vinin artist që të galerisë artë dhe që mërnin artin e babit. Mërnin të gjitha skicat, i kanë marrë shumë, dhe me thonë, mamin e kam pagu, ka marrë, po e ke parasysh që pagu, sa të vlerë ka qenë atëherë. Kanë qenë të gjithë punët, kanë qenë në galerinë e artëve të Peshkopisë, ka qenë një salë madhe, sa në 92-shin, diçka e tilë, ishte periudha e kisha djalin e vogëlun, u bë një, erdhën i dhan çmimin artisti merituar edhe u bë një ekspozit, edhe mamën ka qenë sala plot me punët e babit që ishin galerinë e artëve të Peshkopisë, që janë mbjedhur të gjitha dhe nuk ekziston asnjë punë. Punët e babit kanë humbur të gjitha. Edhe mi për të rasti që kush i ka ato punë, të paktën vetëm të na bëjnë foto, edhe të mi sillin mua fotot në Facebook që ti kem foto paktën punët e babit. Foto, në foto paktën punimet e babait. Sepse është turp të vidhet arti një piktore si babi im, edhe ne nuk kemi të vinë, ne nuk kemi punë me çfarë të tregojmë, çfarë të tregojmë. Baba juaj nuk qëndroi gjatë në bashkimisë. Kanë qenë ekzistues atje. Po, e vërtet. Po. Edhe ekzistuesët, ky ka qenë brezi fundi që ka shkuar. Atje çekim duket që shkonin në Çekoslovakë. Po, por brezi fundi që u nis drejt Bashkimit Sovjetik ka qenë brezi babait tuaj, ka qenë i fundit. Që spatën fatin ta çojnë deri në fund, po e mbaron këtu. Që në 1961-shin detyrohen të rikthehen për shkak se marrëdhëniet e Shqipërisë me ish Bashkimin Sovjetik në atë kohë prishen, në atë vit. Dhe baba juaj një vit qëndroi në ish Bashkimin Sovjetik që studioj për artet e bukura degën piktur dhe ra në sy, me njëherë në sy edhe të pedagogve, aty të cilët shkruan dhe letra më vonë dhe interesoheshin për babai tuaj. Dhe gjuhë ruse për 6 muaj e ka përvecu në mënyrë ekselente. Flasin pikrisht për zonjën Svetlana, ku babai juaj sa po mbërriti, u njo me këtë besoj student edhe ajo në atë kohë, janë njohur në auditor në universitet. Tani mami, se kur mora informacionin e fundit nga mami, tha që po, ajo ka qenë 2 vjet më e re. 2 vite, po? Dhe ka studuar, ka qenë violiniste. Për violin? Po, në Leningrad. Tani nuk jemi shumë, s'jam shumë saktë nëse ka qenë studente aty, për mundësi ka që të ke qenë aty studente. Në të njëtën shkollë. Disa letra, për sa kohë mbajt kjo komunikim, kjo korespondencë me anë të letrave, mes babait dhe zonjës së fjalë? Ndoshta mund të mbajt për 2 vjetë, në diska të... Për 2 vite? Ndoshta edhe 3. Nuk jem shumë sikur për këtë pjesë. Po, për afërsisht, qëfar viti? Se babi mami ne ka njërë, dhe me thonë, 61, në 65, në kam baru Akademinë e Artëve në Tiranë, edhe atë vit është këthyrë në Peshkopi, aty e ka nëmru mësus në shkallën... Në 1965, po? Aty i kanë dhënë edhe një studia të madhe, ka pas një studio shumë bukur babi të madhe, që për krintarit lirë. Edhe, ndoshta ka qenë para se të njifet me mamin, ndoshta është mbyllë komunikimi.
ka deri në 1965, ndoshta 63-64 mund të ketë pasur komunikim dhe më pas shkëputet ky komunikim, por logjikisht ndoshta edhe më shpejt, se fakti që si ka sjell fotografi të djalit nuk ka pas ndonjë fat, ndoshta ka qenë diçka, ka lind djali edhe kaq është mbyll komunikimi. Logjikisht, në vitin 1961, babai juaj mbërrin në Shqipëri. Ka qenë shtatzën zonja, i bie që viti 1961 ti edhe viti lindjes. Pa, pa, më besoj. Së vllai tuaj, ai vllai juaj. Pa, pa. Besoj që ajo ka mund të ketë qenë. Edhe sot i bie që ti jet 60 vjeç. Po. 60 vjeç, vllai juaj. Vendlindja Leningrad do të jetë. Mami thot ajo ka qenë si u than, jo, nuk ka qenë ruse, e qenë ruse. Ruse. Po? Mongole. Njëri prind ka pas mongol. Po, aty është, në gjithë me rusinë mongoli. E vërtet, nuk u fitë. Njëri prind ka qenë, po, ka qenë, tha, syti ka pas si kineze, ka qenë në dukë në ftyrë si kineze, tha. Por, ruse. Ruse, po, e lindur aty dhe po. E rritur pikërisht në Rusi. Dim që mëmësia është Zvjetlana. Po. Nuk e dim nëse... Po, po, kjo është emri sakt. Jo, nuk e dim nëse kjo zonjë është ende në jetë, duke bërë disa llogarinë, do është edhe mund të jetë. Ajo mund të jetë 78 vjeç, diçka e tillë. 2 vite më vogël se babai ka qenë. Po. Vetëm kaq të dhëna kemi. Jo, se më mungon një vlla, se kam vllajën e kam pas dy vëllezër, njërin e kemi humbur. Dhe oh, është... më vin ka keq. Po, ai ka qenë më i vogël, ka qenë i smur. Dhe vllai i madh është tani 51 vjeç, ka lindur në 68 të Nardiani. Ka edhe ai kam studiu për artet si babi në Tiranë. Dhe kam si amanet ndjej si amanet shpirtëror, se po të ishte babi do e kishte gjetë. Edhe ndjej si detyrim shpirtëror familjar. Sepse përderisa kemi humbur babin, unë ndjej detyrë që ne duhet ta çojmë këtë deri në fund. Se jam e sigurt që ai e ka pas brengë shpirtërore atë pjesë. Duke njoftur, duke njohur çfarë shpirti kishte ai dhe sa i dashur ishte më sa i brisht, dhe jam i sigurt që e ka vujt atë pjesë. Pavarësisht se s'e ka parë atë fëmijë, po jam i sigurt që e ka vujt shumë atë pjesë.